të dielën luajm kundër Shkupit dhe presim rezultat pozitiv, do të thotë fitore binë se të bëjmë dhe të kthehemi nga një humbje me Vardarin ku nuk isha aq e merituar, por në futbol janë këto. Dhe me Rabotniçkin patëm pak vështirësi në ndeshjen që luajtëm dhe tani kundër Shkupit është momenti i duhur që të kthehemi më të fortë dhe të fitojmë.